12 emigrantë që janë strehuar në kampin italian në Gjadër do të largohen shumë shpejt drejt Italisë. Është ky vendimi i dhënë nga gjykatësit e seksionit të migracionit në gjykatën e Romës. Sipas të përditshmes La Repubblica, ky verdikt bazohet në një vendim të gjykatës europiane të drejtësisë që e cilëson Egjiptin dhe Bangladeshin si vende të pasigurta. Mediat italiane shkruajnë se së shpejti një anije vogël pritet të mbërrijë në Shëngjin për të marrë migrantët dhe për t'i kthyer ata në Itali. Por pas vendimit të gjykatës, ministri i Brendshëm i Italisë Matteo Piantedosi tha se qeveria do të apelojë atë. Ne do të lëvizim përpara me objektivin që ta afirmojmë qëndrimin ton përmes kanaleve të rëndësishme institucionale, përmes mekanizmi gjyqësor, tha ai për gazetarët. Vendimi i gjykatës së Romës u kritikua po ashtu edhe nga ministri i jashtëm italian, Antonio Tajani, i cili tha se pushtetet duhet të respektojnë njëri tjetrin. Demokracia bazohet në ndarjen trepalshe të pushteteve. Gjyqësori duhet të zbatojë ligjet, jo t'i ndryshojë ato, apo të pengojë ekzekutivin të jetë në gjendje të bëjë punën e tij. Pushteti vjen gjithmonë nga populli, i cili zgjodhi këtë parlament dhe këtë qeveri. Vullneti i popullit duhet të respektuar gjithmonë. Ne do të ecim përpara me atë që tha edhe presidentja von der Leyen, për të cilën marrveshja mes Italisë dhe Shqipërisë është një model për të ndjekur, u shpreh ai. Mediat e shtetit fqinj shkruajnë se vendimi i gjykatës së Romës paraqet një goditje serioze për planin e kryeministres italiane Giorgia Meloni. Gjatë kësaj jave 16 migrantë që u shpëtuan në Mesdhe u vendosën në Gjadër, duke u bërë grupi i parë i njerëzve që u strehuan në qendrën pritëse në vendin tonë.